Faleminderit e nderuar drejtuese e seancës. Në fakt s'ke nevojë për shumë fjalë se ju e demaskoni veten shumë shpejt. Ditën që ne po të miratojmë këtu këtë ligj që do na garantojë që shërbimin e jashtëm ne do ta kemi një shërbim diplomatik të pavarur, një shërbim cilësor, një shërbim larg politikës, pikërisht në të njëjtën ditë vjen njoftimi i Komisionit Jashtëm për 2 emërime politike në krye diplomacisë. Ish deputeti Bardhyl Kolçaku bëhet ambasador në NATO dhe ish Akademia Politike Jeta Kreka bëhet ambasadore në Katar. Pra nga e thëna në të bërë është në mes një deti tërë, themi ne ande nga Vlora, edhe këtu nga ligji që flisni, nga propaganda që bëni, realiteti është që ambasadat janë mbushur me ish deputet Partisë Socialiste si një pensionim luksi për të jetuar në një vend evropian me taksat e qytetarëve, për të bërë shërbime Ramës, për të punuar atje për votën e diasporës e për pas një pleqëri të rehatshme. Kështu e keni kthyer diplomacinë dhe nuk është një rast. Shumica e ambasadave sot janë nga ish analistë të majt që studio më studio mbronin Partinë Socialiste e tani përfaqësojnë shtetin shqiptar, nga ish deputet socialist, nga ish zëvendësministra socialist, të gjithë këta karrierë të ndritur diplomatike. Që kur bët ligji në 2015 që hoqët çdo limit dhe çdo proporcion midis diplomatëve të karrierës dhe atyre që futeshin jashtë sistemit, sistemi i diplomacisë u kthye në një sistem patronazhimi politik. Në fakt, vota e diasporës dhe gjithë procesi që shoqëroi atë e tregoi fare mirë rolin që lozën ambasadorët dhe ambasadat, ku përballë ambasadave në Greqi bëheshin zyrat elektorale të Partisë Socialiste, ku fjalimet e kryeministrit e takimet e koordinatorit të diasporës, drejtuesit politik të diasporës, kishin në rresht të parë të gjithë ambasadorët e vendeve ku shkonte për të bërë takimet, ku ambasadat merreshin me njoftimet e atyre që do të bënin takimet. Gjithçka u shndrua në atë që thot raporti OSBE-Odirit, Partia Shtet, ku shteti ishte në funksion të partisë për votën e diasporës dhe ku ambasadorët ishin thjesht të deleguarit e partisë në atë zonë. Nëse ju kishit kryetar partie në qytetet e Shqipërisë, në për shtetet e Europës e në për shtetet e botës, kryetarët e partisë në thonjza ishin ambasadorët garant për votën e diasporës. E të njëjtët ambasador që sot sa herë ju jepet mundësia jashtë kamerave ankohen edhe tek botuesit dhe ne patëm mundësinë ta dëgjonim në Komisionin e Diasporës se si botuesit na thanë që ambasadori juaj ish ministër në fakt Ervin Bushati kërkonte abetare tek botuesit se shteti shqiptar nuk I çonte abetare për komunitetin shqiptar atje. Kjo është të investosh në diplomaci, ku ambasadorët të mos kthjehen në lypsjar të biznesmenve, të botuesve, po të jetë shteti shqiptar garant për gjuhën shqipe, të jetë shteti shqiptar garant për identiteti, të jetë shteti shqiptar që ofron shërbimet në mënyrë cilësore dhe jo vini ato call centera që nuk I përgjigjen kur marrin dhe kërkojnë shërbim pjesë e diasporës shqiptare nga ambasadat tuaja në për Europë dhe u del një zë I regjistruar që I thot prisnin linj, I vë dhe një muzikë dhe muzika nuk mbaron kurrë. Sepse kjo nuk do thot ti përgjigjesh nevojave që kanë qytetarët shqiptarë. Së dyti, kemi një rekord që është rekordi I azil kërkimit në vendet europiane. Sipas të dhënave zyrtare, Shqipëria është e dyta në botë për numrin e azil kërkimit. Është e dyta në botë sepse në moshën 18 vjeç për 18 vjeçarët, në 10 vitet e fundit janë larguar 64.215 shtetas shqiptar. Dhe në një raport
midis numrit të banorëve dhe numrit që largohet, Shqipëria është 242 të rinj për 10.000 banorë. Dhe vetëm Siria e kalon me 266 kërkesa për 10.000 banorë. Ne 241, Siria 266. Pra jemi të dytët në botë për azil kërkim. Dhe kjo vjen nga puna e shkëlqyer që ka bërë qeveria për të shkatruar çdo standard i jetese këtu. Dhe ndaj të rit kanë zgjedhur tikin. Dhe ndaj është shpopulluar vendi. Dhe ndaj ju shikoni në krye të protestave të opozitës rinin. Sepse rinia nuk ka më asnjë shpresë në Shqipëri. Sepse rinia ose shikon shokët, kolegët e tyre që largohen nga Shqipëria nga sytë këmbët, qoftë në mënyrë të rregullt në mjet të drejtave të studimit, qoftë si azil kërkues, si se thon raportet, ose duhet të protestojë. Sepse i ka dështuar sistemi arsimor, sepse i ka dështuar sistemi meritokracisë, se në këtë shtet duhet të jesh patronazhist që të ecësh përpara, se i ka dështuar sistemi i shëndetësisë, ka dështuar gjithçka dhe rinia proteston. Ndaj dhe barrën e protestës në 20 shkurt nesër në orën 18 ka rinia shqiptare, që do të jetë atje për të shprehur revoltën se sa larg na keni çuar ju nga standardet europiane, se sa larg na keni çuar ju nga ajo që kërkuan shqiptarët një Shqipëri si gjithë Europa, se si korrupsioni juaj është ai që po gryen Shqipërinë, që po vjedh paratë e shqiptarëve dhe që i ka ulur atyre standardin e jetesës. Sepse ky parlament e ka korrupsionin bazën edhe të aktivitetit vet. Askush nuk u shqetësua se si ka mundësi Shqipëria ra 11 vende për një vit, të humbësh 11 vende për një vit, do të thotë që ke përkeqësuar çdo standard të llogaridhënies, së transparencës, të tendera publik dhe ke rritur në mënyrë galopante vjedhjen dhe abuzimin. 11 vende nuk janë pak për një vend i cili sot renditet në vendin e 39 me 39 pikë. Pra nga 0 deri në 100 pikë, Shqipëria merr vetëm 39 pikë. Nuk arrin dot as të marrin notën kaluese për të kualifikuar si një demokraci, e jo më si një demokraci funksionale, për cilën duhet kesh mbi 70 pikë. Ne jemi 39 pikë. Dhe pastaj flisni për suksese të diplomacisë. Po dhe diplomat karriere dhe ata pak që keni nuk kanë çfarë bëjnë, se çfarë do të shesin, çfarë do t'ju thonë, ndërkohë që raportet ndërkombëtare tregojnë qartë. Lexojnë raportin e Departamentit të Shtetit, bloz. Lexojnë raportin për korrupsionin, bloz. Lexojnë raportet e Eurostatit për azil kërkimin, bloz. Çfarë do t'ju thonë ambasadorët? Dhe pastaj e keqja është e vërteta. Nuk është e keqja e vërteta. Keqja janë ata që e prodhojnë atë të vërtetë të hidhur që qytetarët shqiptarë janë të detyruar ta jetojnë çdo ditë dhe për cilën anatemohen edhe kur protestojnë. Herën e kaluar më pyetën gazetarët, më thanë çfarë kishte kryetari i grupit që socialist që u acarua aq shumë. I thash sepse kryetarit grupit socialist i kujtova kohën kur deputetët socialist hypnin mbi kokat e policëve në dyert e KQZ-s, protestonin dhe policët jo që nuk i preknin me dorë, por dhe kur i kishin mbi kokat e tyre nuk tundeshin që ata mos të binin dhe të rrëzoheshin. Kurse sot policia e shtetit, narkopolicia, jo vetëm që nuk njeh asnjë limit, asnjë proporcionalitet me protestuesit, me deputetët e opozitës, po është kthyer në një abuzuese të asaj të drejte që i ka dhënë ligji për të garantuar rend dhe siguri. Deputeti Dedion Albati atje që kishte vetëm duart e tij dhe fjalën, u sulmua me të gjitha format. Çfarë kishin atje? Shkop gome, ujë, gaz, të gjitha ja hodhën. Deputeti Igli Cara, përveç se kërkoi që të futej në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, e morën e tërhiqnin policët. Pse nuk duhet të ishte atje kur kalonte kryeministri? Këto janë standardet e policisë
që keni krijuar ju. Po nëse mendoni se i friksoni qytetarët me këtë polici, harrojeni. Të shumë do jemi nesër, të shumë do jetë rinia nesër në shesh, të shumë do jenë qytetarët, do të protestojnë aty, do të revoltohen për një Shqipëri jo korruptive, për një Shqipëri që i shërben interesave të shqiptarëve. Shumë faleminderit.